Alba? Përshëndetje. Përshëndetje. I kemi dy emrat dhe arsyet? Dy emrat kemi. Një është Labi, sepse në mes të prime-it preku prap në moralin tim. Në mënyrë indirekte më nxori si femër të pamoralshme, përdhosi edhe ndjesinë shpirtnore që kemi një radhë parë unë edhe Limi kundrejt njëri tjetrit, që kemi shpreh vetë kundrejt njëri tjetrit para edhe të tjerëve, dhe flet në emrin ton, në emër të atij ose në emrin tim, ndërkohë që ai i kënon familjeve tona, i kënon dashnisë tonë, i kënon fiseve tona dhe vjen ai që prek zemrat e familjeve tona, fiseve tona dhe pikërisht edhe zemrat tona këtu. Dhe Emri i dytë? Nominimi i dytë do të jetë sigurisht Ludo, se edhe me Ludon kam një kapak që duhet ta mbyll. Dhe kjo është historiku i dy nominimeve të mia për kësaj jave. Faleminderit shumë, Alba. Faleminderit edhe ju, shumë respekte. Edhe për ty. Faleminderit, patjetër.